Mirë kam në lidhje të drejtë për drejtë për të analizuar pak të zhvillimet të fundit në Partinë Demokratike drejtorin e Alfa Press, Poli Hoxha. Poli, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirë, si e pat vendimarrjen e mbrëmshme të kryesisë së Partisë Demokratike? Po, ai ishte një proces i vonuar për mendimin tim, por prandaj dhe u bë dhe me shumë ngarkë, me shumë debate, shenjë mirë kjo, por në kohë ishte shumë vonë sepse pavarësisht nga situata e brendshme shumë e rëndë që ka përjetuar për një vit e gjysmë Partia Demokratike, pjesa zyrtare që mund ta themi tashmë, domethënë ose e këtij grupi pro-perëndimor që është shpallur tani, por dhe që përkrahet nga SBA-ja dhe nga Perëndimi, u ngelën pengi vendime të shtyrë jashtëzakonisht shumë, do më thënë në një mënyrë absurde të gjykatës, ngelën pengi vullës, do të thosha, ndërkohë që krau tjetër vazhdoj si kur e kishte vullën, si kur ishte ajo Partia Demokratike dhe kishte mbyllur këtë proces. Dhe vendoj që 61 duhet i kishin zirë, duhet i kishin, por gjithsesi më mirë vonë se kur dhe u pa shumë qartë që ka qenë shumë e vështirë dhe këtë proces, sepse dhe aty brenda atë grupë që ne e mendonin të paktën për balë berishizmit, jo berishës thjesht, ishte i unifikuar në një farënyre, doli që nuk ishte ashtu, dhe... Çfarë mendoni se ka ndodhur? Sepse pati nga ata që nuk donin të nxjerrin kandidat fare, të mbështisnin kandidatët e zotit Berisha në zgjedhje. Po, dhe ishin dhe emra të rëndësishëm si zonja Tabaku, zonja Çupi apo dhe Gazmet Bardhi me qëndrimin e tij as mish as pesh, që në fakt unë e lexoj si qëndrim pro kandidatëve të Sali Berishës. Por çështja është, do të thënë që prevaloi dhe fitoi, do të thënë ajo për të cilën është nisur Esmeralda e gjitha kjo gjë, sepse shpesh rrugës harohet, bëhet sikur harohet, bëhet negociata, jo po baza, jo po çu, por thelbi i gjithë kësaj që ka nisur është ndarja nga berishizmi, do të thënë ndarja edhe nga Berisha si non grata, i cili është i përjashtuar dhe ka qenë protagonisti i gjithë lëvizjes tjetër në çdo pikpamje, domethënë duke vazhduar të njëjtën linjë që kanë partitë shqiptare, siç e ka aktualisht Partia Socialiste, linjën e kryetarokracisë, linjën e që kryetari vendos, kryetari bën ato bledhjet apo zgjedhjet e tjera etj, por në fund fare domethënë duket qartë që ai është partia. Domethënë kur themi partia, ne kuptojmë një individ dhe anasjellës. Në këtë kuptim, partijat demokratike zyrtare e thelloj, do më thënë, ose më sakte vullosi këtë qëndri, pavarësisht se qëfar do ndodhë të zgjedhjet që për mua janë një formalitet, sepse me këto kushte, me këtë pushtet kalcifikuar, me këtë kod zgjedhor, me këtë korupcion, etjer, dhe këtë shikoj si një hap historik të opozitës. Nga ana tjetër, ajo që nuk kërkonin... Këte e vendosi baza, këte e vendosi baza. Se që ka ndodhur dhe me Partinë Demokratike Zyrtare? Ne këshim arruar, do më thënë, në pikpamjen, pavarësi se Berisha ka luajtur shumë me bazën, në do baza, në do baza, etjer, faktikisht doli, do më thënë, që kolegji kryetarëve ishte aji që e imponoi këtë lloj qëndrimi. I cili reflektohet të dalë, do më thënë, me kryetarë, do më thënë, sepse... Dhe bjeshtë që ata kryetarë, pavarësisht nga disa individ e tjere tjere dhe në përgjësi, ata janë kryetarë të Berishës. Ata nuk mund t'i ndash do, edhe për balë Perëndimit, po dhe sidomos për balë opinionit, asaj që ne quajmë shtresa grit dhe nga sondajë i fundit që të zorët juve, ishin 53% vetëm në Tiran që ta ne nuk do votojnë. Apo jo, ta janë gjithë një elektorat i mërzitur nga klasa e vjetër politike, nga të njëjtët personazhe, nga Ilir Veta, nga Edi Rama, nga Sali Berisha, etjerë. Dhe në këtë kuptim, ky është një, që se flasin më thojnë zë si biznes, ky është një treg i lirë, këta janë të pa përfajsuar, përgjësisht, janë opozitarë, se fakti që s'marim pjesë është një tip revolt, apo jo, që janë opozitarë me pushtetit këta nuk diskutohet. Shto dhe ata që ka nikur, edhe ajo është një opozitë shumë e madhe të larguarit, se nga ikin ata, nga pushteti ikin, edhe nga kjo klasë politike, që nuk i jetë drejtim vendit. Kështë që në këtë kuptim,
Unë e shikoj një shenjë shumë të mirë, pavarësisht, e shikoj si filiz, pavarësisht se do fillojnë ato retorikat, jo po fitojnë, jo po sfitojnë, unë e kam deklaruar qinter që dhe bashkë po të ishin me këtë lloj gjendje që ka si parti, por nuk ndryshoj filozofinë e saj, po su dhe tipike pro-perëndimore, ata nuk fitojnë do. Po, por argumenti i atyre që nuk donin të futeshin në zgjedhje ishte që të mos bëjmë betejë mes demokratëve, por të ta bëjmë betejën me Ramën. Pra, ishte kjo... Për çfarë betejë flasim ata? Betejë, këtu, kjo betejë që ka nisur, kjo gjithë duhet ishte zgjidhur, o duhet kishin kaluar gjithë me Berishën, si që filloj, ose duhet të qëndrojnë, sepse betejë e vërtet, në partinë demokratike është, ajo që të thashun është, reformatimi kësaj partije me tjetër filozofi, me tjetër përfajsim, me të tjera figura sidomos, dhe kundra modelit Berishist që është dhe Ramist që është i njëjti, janë si dy pika ujë përveç fasadave që ai ka stil tjetër të folur, e njëta gjë ndodh edhe në Partinë Socialiste, kur themi Jerion Velia, në kuptojmë Edi Rama dhe gjithë kandidatët e parë, doli një ditë të bukur, tha 20 dorim, pavarësisht se kanë apo s'kanë probleme, si qytet, dhe është i njëjti modeli politikës, dhe prandaj këto zgjedhje kanë rëndësi vetëm për të parë se sa do të çahet ky model sifiliz të pakën, domethënë, sepse nuk pres, ato filmat e përsëritur që Berisha do mund ali bejajnë, kush mori më shumë vota e tjerë, ka një vlerë edhe tek vota dhe unë shpresoj që këta edhe në sondazhin tuaj ishte rritur partia e Ali Bejat, sa kishte shkuar domethënë rreth 20% brenda PD-s, domethënë dhe ishte një shifër shumë inkurajuese duke venduar gjithë atë baltë, gjithë atë sulm, gjithë atë përçarje. Po, kjo a rrezikon një tjetër përçarje brenda grupit duke parë Zoti Bardhi doli tha unë do ta zbatoj vendimin e kryesisë, por të tjerat nuk u pozicionuan fare, pra që do të thotë që nuk do bëjnë. Po kush është Bardhi? Kush është Jonida? Në fundit janë disa deputete mbaruar misionin e tyre. Misioni i tyre ishte deri tek vendimi i vulës ata, domethënë tani vetëm do presin 2025-ën. Nëse bëjnë hesape personale për 2025-ën apo zgjedhjet parakoshme, për vendimin tim janë në këndvështrimin tim të kësaj PD-je që kërkohet nga Perëndimi dhe nga them dhe nga ajo pjesë tjetër e shqiptarëve që nuk janë militant të ngurtë, ata e dogjin veten sepse nuk të reguan koherencë, sepse ti esh politikan, do mështën dhe të mendosh për momenti, po jo po hadi të bashkojme, se ata e din shumë mirë që nuk e mundin do të në Tiranë e Rion Velin, edhe si kur të bashkojme me këtë loj sistemi, me këtë loj kontroli që ka pushteti, me gjithë ramit të punësor. Faturën e humbjes së Zotit Berisha atër? Jo, nuk do ishte përkundër. Për kundra si, në që se nuk do nëzini në kandidat, Berisha prapë të dilë të ma ka faj këta. Berisha këtë, do më thëmë, këtë stil ka përdorë, nuk është qështje aty. Dhe nuk është qështje, do të shikojmë dhe vota do blidhen edhe matematikisht edhe do të kuptojmë. Problemi është që Berisha do futizoj, Berisha do të certifikoj pavarësisht me vull, pa vull. Dhe përbendimin tim në që se këta do të pranonim publikisht, do më thënë, mbështetjen e kandidatëve të Berishës, do bërin shumë mirë që direkt pas vlejtës të shkonin të qonin dhe vullën. Të rikeshin dhe të vazhdo të pasaj situata, ashtu si që i takon, do më thënë, me Berishën kryetar të Partisë Demokratike, dhe këta. Këta si individ janë deputet të dalë nga lista, se këtë duan të shkallojnë, këtë loj sistemi, janë të dalë nga kryetari, të vendosur aty nga kryetari, janë deputet që nuk dëgjuan, sepse u bëmë për para nuk e dëgjuan bazën që i kanë zirë, do më thënë kolegjin e kryetarve, teknikisht, sepse ata vendosën që ne duhet të dalim në 61, dhe është puna e tyre në disa bashki dhe është e vërtet kjo, sepse duhet bëjmë dhe që i krearë politik, ka bashki në të cilat ka njerës të cilët vërtet ka ndalë nga primaret, por nuk ka qenë aqë Berishis në kuptimin
e luftës brenda llojit, domethënë të gjuhës së egër kundra demokratëve të tjerë, por janë njerëz që kanë pranuar realitetin, edhe janë të respektuar nga të dyja palët. Ata dakord. Në këtë kuptim nuk përfaqësohet, por të dilje në gjithë vendin dhe të njëjtje primare kur ti primaret më përpara nuk i ke njohur, ose më sakt ke hedhur propozimet që janë pranuar, të njohin primaret por të bëjnë edhe atë formulën vet gaz vet bardhi, formulën hyrjen e negociata, formulën që atje ku pranohet nga të dy palët të ri primares, pastaj të bëjmë edhe një sondazh në një vend tjetër se mund të nxjerrim prapë të dy palët një individ edhe më të mirë, dhe këto bëjnë sikur i harrojnë. Bëjnë sikur i harrojnë dhe gjithë gjuhën. Shiko mediat e rithemelimit, ti çka kanë thënë për Bardhin, çka kanë thënë për Jonikën këta, në momente kur ka qenë më qendrestar, kur kanë artikuluar qëndrimet e tyre të forta, dhe sot pa pritur do të thonë shkojnë dhe kthehen në derivat. Sepse duhet të mos harrojmë këtë gjë që ne jemi fiksuar, do të thonë themi se këta janë këta të tre, do të thonë dhe rrotullojmë si lulja e diellit rreth diellit. Por edhe janë këta faktorët. Por tani, a pam edhe dy javët e fundit, jo dorën e shtrirë, po gati lutjen nga Enkelet Alibej, nga gjithë Partia Demokratike Zyrtare, që hajdeni të bashkohemi. Apo ja, ndërko që ndodhi, Zoti Berisha intensifikoi sulmet, edhe akoma më tegra. Kështu që këtu s'kemi patur një vullnet nga pala tjetër, për shembull, oke, ajtë ulemi dhe të shikojmë pas zhvillimeve të legitimitetit të vullës, ajtë të ulemi, jo, ajtë në juve ulni kokër dhe ashtu, po ata janë faktor, pak për janë faktor, kanë logon, kanë atë legitimitetin, kanë përëndimin nga mbrapa, s'kanë asë një personë në mbrapa, nuk janë të përfolur, nuk kanë punë me spakur, deri tani asnjëri nga ata që janë aty, domethënë si leadership, nuk është as i përfolur, as ka probleme. Perëndimi e di që janë në këtë situatë, por sa herë që ju jepet mundësia i ftojnë në Europë, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, i njohin. Lëvizja e Zotit Berisha nuk është as në një lloj forumi të partive të djatha europiane etj. Do të thënë, unë nuk e di, do më thënë, sepse për një palë zgjedhje lokale, të cilat thjesht do shtynin, do rrotullonin atë çështjen e tranzicionit dhe të kësaj klase politike, do më thënë, ashtu, çdo gjë, për mendimin tim është një proces dhe... E kuptaj. Polit, që mendon për Roland Bacon? Kam respekt, nuk e njoh personalisht, por ka qenë shumë i pranishëm në media dhe të dyja figurat që nxorën ishin jashtëzakonisht shumë të mira. Është një model se si duhet të jetë PD-ja e ardhmes në kuptimin e njerëzve. Rolandi përfaqëson dhe duket u tregua ose që PD-ja ende nuk është zyrtarja e gatshme të bëjë atë hapin tipike, po prapë ngelet në atë punën e asaj që jo sa ke dhe ti për PD-n, jo nga vjen ti i PD-s. Rolandi e eqë këtë ngërqë, do të që kanë partit të tona. Vjen nga djetori, pra një ishë student djetori. Vjen nga djetori, ka qenë antiberishist, pavarësisht se antiberishist ke shumë në PD-n që nga 91, pavarësisht se kanë bashkëtuar me Berishën, duke mos theme emra se janë gatë shumë emra të rëndësishëm. Ka qenë një artikuluar anti-mënyrës, jo anti-Berishës në kuptimin e individit, anti-mënyrës, po anti-filozofisë Berishisi në PD, është i shkolluar në Perëndim, ka mbaruar studimet pas universitare në Francë, është pedagog në Tiranë, është i varfër në kuptimin e asaj që shikojmë të kjo klasë politike, dhe është i artikuluar, është qendrestar, është i djathë, është tipik i djathë, dhe është një model që thot atë që mendonë, është që nuk ka frikë, dhe kur vjen puna, do më thënë,
ai ka qenë një nga ta njerëz, do të thënë që nuk është kompleksuar fare nga furia e dimë çfarë furie ka qenë, do të thënë të thoshë mendimin ndryshe, e kemi përjetuar ne kur themi mendimin ndryshe që s'jemi s'kemi asnjë lloj interesi me Partinë Demokratike apo me çdo lloj partie, po vetëm nëse thua një mendim ndryshe të vjen një furie e jashtëzakonshme linçimi. Dhe ai i ka përballuar këto dhe duket se s'ka kompleks, është i bindur në atë që beson, që është duhet një PD pa Berishën, pa Berishizmin, pro perëndimore euroatlantike. Dhe si kandidatur për Tiranën është njëri i fushës, do të thotë Tirana nëse ka një gangren, nëse ka një kancer, ka pikërisht urbanizimin, ka kaosin, ka stresin, ka cilësinë e jetës të tmerrshme në kuptimin negativ. Kështu që dhe mendoj që do të dalë mirë, nuk po them se do fitojë, ai është thoshte edhe i tërgjeshëm që s'është futur, çdo njeri futet për të fituar, por në këtë përplasje treshe tani do jetë akoma më e vështirë, por katërshe është edhe Alim Qori. Po. Mendoj që më shumë shërben si një model edhe si një frymëzim, domethënë për gjithë pjesën tjetër të PD-s që ka që si duhet të jetë PD-ja së ardhme, sepse do kemi dhe zhvillime të tjera. Mendoj paralel mos gjelemi brenda sikur çdo gjë do shkojë kështu. Zhvillime të tjera, çfarë ke parasysh? Kur thash në fillim, më falni, që gjitha kjo është proces, ne e dim shumë mirë që ky lloj procesi po zhvillohet në disa rrugë, po zhvillohet sidomos në rrugën penale. Kështu që unë jam... Pra, zhvillime nga SPAK-u. Po, pa tjetër, zhvillimet nga SPAK-u tek politika, do të thënë tek korrupsionin i vjetër. Dhe shumë shpejt ne do shikojmë, do të thënë që do jemi dhe më të qartë se këtë duhet të votojmë dhe këtë duhet të votojmë. Pret goditje politike, të tjera nga ato çfarë kemi parë? Jo, goditje politike, jo, ata i kanë dosjet, shiko tani, shiko që ato. Goditje në politikë e kisha. Ato, shiko, se këtu është bërë politika kronikë, ne jemi vetë një vend në botë, ti mëfton për politikë, mua dhe dalim të kronika, mëfton për kronikë, edhe dalim prapë të politika, do më thënë, sepse a i SPAK-u, do më thënë, për politikanët është bërë dhe për korupcionin, por nuk është bërë për politikanët të cilët kanë vjedhur dhe kanë kryer korupcion dhe po shiojnë plaçkën, po është bërë fatkesia e veçanta e Shqipërisë është bërë që është bërë për politikanë që sikin nga skena, madje mbajnë frenat, mbajnë vendin peng, mbajnë politikën peng. Dhe aktualisht ke 4 dosje, të cilat janë drejt përfundimit dhe janë në të nxehta. Dhe unë do të të nxjerr ty, do të them, te këto 4 dosje do të nxjerr atë tranzicionin e famshëm ose trekëndshin e famshëm. Dhe ke dosjen numër 1 që është drejt përfundimit, ku është brenda miku dhe ish ministri i shëndetësisë Ilir Beqaj, që të sterilizimin. Ke drejt përfundimit një dosje jashtëzakonisht nxehtë që është Qes dhe Qes Dia, që janë dy hetime. Që ke brenda zotin Metaj, ke brenda zotin Shkëlzim Berisha, ke brenda dhe Edi Ramën, sepse është Qesi pastaj si u bë marrëveshja më vonë e tjere tjere. Jo vetë privatizimi, por dhe pastaj byllja e gjyqit të famshëm me një dëm rreth 90 milion euro me marrëveshje. Ke inceneratorët, e cili vërtet është ndarë Arbena Metajt dhe besoj që shumë shpejt do ketë lëvizjet forta, sepse ajo, dërsa filluan sekuestrimet të tjerë, janë dhe të vonuar për hapat të tjerë, të masave, çështja është që dhe këtu ke komplet kryeministrin dhe komplet rilindjen, do mësën leadershipin e rilindjes. Dhe po të shikosh këto, dhe Erion Velin që e ke kandidat madje, dhe kandidatin e Fierit, do mësën të partijë socialiste, dhe po të shikosh, do mësën të gjitha këto, këta janë këta për cilët ne në thërasin të votojmë.
E kuptohet, do më thonë, dhe kjo është situata në Shqipëri. Do më thonë, dhe ajo pjesa 53% që i nxorët juve, që nuk votojnë, është pjesa me inteligente dhe ka gjë e kuptohet. Dhe thotë, se unë ku të shkoj të ajetë votën, dhe kush alternativ të shkoj të ajetë votën. Sepse ne na japin atë që i the, atë mikut nga Kosova, do më thonë që mere, perëndimi në këtë rast ju ka thënë mere, a i tha jo, vetë mere. Dhe neve, këta po na japin alternativën mere, mer një nga këta të tre ose i kështu që ata që janë me inteligjent nuk shkojnë fare, nuk dalin. E kuptoj. Polit, falenderoj shumë që ishe me ne. Ditë të mbarë.